Qindra qytetarë kanë protestuar ditën e sot me pranë bashkisë Tiranës, pas skandalit ku drejtorët e bashkisë vodhën miliona euro taksa paguesve shqiptarë. E ndërsa ata vijonin protestën, shumë persona të pozicionuar në taracën e bashkisë fotografonin protestuesit. Qindra qytetarë kanë protestuar sot para bashkisë Tiranës. Kjo është protesta e radhës që po mbahet nga qytetarët në bashkinë e Tiranës pas skandalit të fundit ku zbuluan drejtorët e bashkisë duke vjedhur miliona euro. Protestuesit kanë lyer me bojë bashkinë dhe kanë hedhur drejt godinës shishe Molotov. Ata kërkojnë ndërheqjen e kryebashkiakut Velia, i cili pretendohet se është edhe koka e skemës mafioze në këtë bashki. Protestuesit janë përplasur me policinë pasi disa nga këshilltarët e opozitës kanë tentuar të hyjnë brenda në bashki. Kujtojmë se 5 drejtorët e Velijajt janë arrestuar dhe janë në masa shtrënguese, pasi akuzohet se kanë vjetur miliona para qytetarve. Por teksa qytetarët po protestonin përpara bashkisë së Tiranës, disa persona të pozicionuar në taracën e bashkisë gjatë gjithë kohës u kanë bërë foto protestuesve. Gjithashtu ka patur persona brenda protestës që kanë fotografuar ata që kanë qenë më aktiv në tubim. Kjo gjë është pikasur nga protestuesit dhe disa prej këtyre personave janë përzënë. Ndërkohë fotografimi i qytetarëve ka vazhduar nga taraca e bashkisë.